sniperistit britanik Craig Harrison në një intervist për Doge Waddle, ka rrëfyer për përjetimet e tij të tmerrshme gjatë luftës së Kosovës. Harrison në këtë intervist ka folur edhe për rëndimin e gjendjes së tij shpirtërore e psikologjike nga tmerret që ka parë, pasi ka zbarkuar në Kosovë si pjesë e trupave të NATO-s. Harrison ka treguar edhe një prej ngjarjeve më tronditse që ka përjetuar në Kosovë, kur në bodrumin e një shkolle kishte gjetur 6 gra të zhveshura, gjallë e të mbuluara me gjak, që ishin dhunuar nga ushtria serbe. Më kujtohet kur e morën në kontroll një fshat, e morëm shkollën dhe duhej të përdornim për qendër kryesore. Por fillimisht duhej ta pastronim. Më kujtohet kur kam shkuar poshtë në bodrum dhe ecja në një korridor të gjatë që ishte në dy anët me dyer, në secilën prej këtyre ishte një dyshek i mbuluar me gjak, dhe në fund të korridorit ishte një derë, ishte shoku im Roni me mua, i thash më mbulo, e godita derën, mendoj se ishin 6 gra, të gjitha të zhveshura, gjallë në këtë dhomë të errët të mbuluar me gjak, që serbët i kishin dhunuar ka rrëfyer Harrison. Ai më pas ka treguar se e ka hequr kapelen e tij ushtarake dhe jelekun e tij, pasi thot se gjëja e fundit që do të dëshironin të shihnin ato gra ishte një uniform ushtarake dhe armatim. Harrison thot se më pas i ka kërkuar shokut të tij të ushtrisë Ronit që të shkoj të thras disa ushtarake femra për t'i qetësuar grat kosovare që i kishin gjetur dhe për t'ua hequr frikën dhe stresin. Gjithashtu ka thënë se kanë përdorur disa mbulojse për t'i mbuluar gratë që i kishin gjetur në atë bodrum. Snajperisti britanik ka thënë se përvoja në Kosovë ka qenë një tmerr i vërtet. Harrison në këtë intervist teksa pyetet se si do t'a përshkruan të atë që ka parë në Kosovë, thot se e shtron pyetjen se si një qenje njerëzore mund t'ja bëj një gjë të tillë, një qenje tjetër njerëzore. Ska fjalë për t'a përshkruar, thot Harrison. Përveç kësaj, ai ka treguar edhe një moment kur kishin hasur në një fushë të minuar diku në Kosovë, ku edhe i kishte gjetur kokat e dy personave që kishin rënë atë fushë të minuar nga serbët.